الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ونفعلم درين دا وتم غاي فايل دا نجيم të ndërshëm vëzër, dhejrë se i dhejtë për sot që i kam pregatit është dobita agjerimit. Dje folëm për dobit e muajt Ramazan, sot do të lasim për dobit e agjerimit më brenda muajt Ramazan. Dhe me thonë dy tema që ndryshej. Edhe dje e përmendim edhe sot edhe njëherë do përmendim dhe thonë Allah dhe Lesanu e ka bon obligim agjerimin, mirë po edhe Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj në hadith sahih thotë se Islami është ndër rrim ndërtohet mbi ka shtylla, njëra prej shtyllave të Islamit është edhe agjerimi i muajit Ramazan. Do të thonë kemi bëjmë një fars që nuk lihet lehtë. Do të thonë kemi bëjmë me një obligim, me një shtyllë të Islamit që nuk lihet lehtë. Mirë, agjerimi si agjerim është obligim vetëm për ne apo ka qenë obligim edhe për popujt tjerë? Si dobi që e ka agjerimi ose ka qenë obligim për të gjithë umetet, më thonë së është obligim vetëm për umetin tonë, edhe realisht edhe tash nuk mbajmë agjerim Ramazan vetëm ne. Edhe popuj tjerë, fej tjera e kanë agjerimin, por për tash ato e kanë mandrishe, edhe makolajka. Ne makolajke, në vidu, për nga, kër e shofim ata si moj namazan, veç, për shembol, pa mish, ne si nga mësu, se verës, e di se, në tejtët, një stenjake, mujnë e tejtët, tu afru, sot në 7 minuta, veç për pamisha një 6 muaj kur dush. Ramazana, po. E di si cili njërë e gotë filozofinë e vetë, thotë, unë, si, ato Ramazan, sa të dush, baj? A i tjetë, thotë, unë, ja. Qëllimi e gjerimit edhe dje, për me ndë, me thonë, me arrit dhe vëtshmëri, nuk o puna veç me ndrejt pa buke pa buke. Nëse mendojmë, pretendojmë se mund me të qëndru shumë pa buke pa uj, a nuk e kemi arrit dhe vëshmërin, atëherë kemi të shtu. Të ndesh e vëzër, Allahu Gjeleshanu në Kur'an e ka potencu se, ja ju hëllëdhina amenu kutiba alejkum së jamë, kema kutiba alejlëdhine min kaplikum. Voj të keni besuar, ja u kam bë obligim agjerimi, si kur popujve më herët, që u kam bë obligim agjerimi. Të më thonë agjerimi si agjerim, është prej të Ademi a shtemë e këndërë, së cili pejgamberi, së cili umet ka agjeru. Pse se agjerimi, jo vëzër, nuk është e mbron njeriu në aspektin shpirtëror, e mbron njeriu në aspektin fizik, e pastron njeriu. Nuk tonë se 11 muaj ha me pime. E tash Ramazan e ka këtë mirë. E vëndojmë, së cili prej ju, tash këtu, e keni bo një plan programa, po. Masabajt, për shemë, qka, që farë, punë, qëfar vepre ka me bo, para drejke, mas drejke, kur shkoj në pazare, kur shkoj në misafire, kur shkoj në kindije, kur shkoj në... Du më thonë, krejt, puna jo të është lidhët me gjamija, që fatë këtësish nuk o kështu mas Ramazanit. Mas Ramazanit veç gjëmonë e lidhë me gjamija, ama në mas pun tjera, ama në Ramazanin e lidhë, është e vërtet kjo, valoj, është e vërtet se në Ramazan, kitë punë t'i lidhim drejken e fali, shemull, misa bekun, murat pash, misa pash, përse shkoj këtu, shkoj ati, me atë, si zëllim atë organizimin e vetë që i ka bon mendin e ti. Mirë, dhe më thonë, agjerimi ka qenë, është dhe do tjetë deri në ditën e gjykimit. E treta, të ndeshëm vëzër, agjerimin Allahu subhanu ta'ala e kanë dhonë si obligim vetës, për me dhonë se vape, ama këta se vape e vëcë për agjerimi. Interesant, du me dhonë, ka disa obligime, adhurime që i bëjmë dhe kanë të caktuara se vape. Por shembo namazi, i ka 25, dhere 27 se vape nëse e falim me gjemat, nëse e falim vetë një. E ki falë të shpia vetë farzin e drejkës një se vape.
Po që ju falë, që je falë, ki borç të Allahu. Borç i të la. Namaz një obligim. Borç. Nuk ban mu lafdru me farsë. E, une farzin që 5 vjetë që këm lanë. O, borzin e ki kritin, dhe Zotit. Ti lafdra o me nafile, me dhe një punë që Allah nuk ta kërkan. Nësë mu lafdra me borç. Por që e mundesh mu lafdru tash në Ramazan me të ravi. Mundesh mu lafdru, por që e mund mas sabajt rrë edhe një orë në gjami, deri dole djelje, mas djelje të 40 minuta me një vend, edhe i falë salatot duha. Mundesh mu lafdru. Po, ma, e, këm falë namazin. Qka, pëse më të regonë mu? Të borë që këmë dhe Zotit, duhet hiqë mësë më cu pisejt dhe veç sinin që she. Shta këmë dhonë unë asyrin, Zotit e ka dhonë. A jam i qartë, dhe më thonë, janë disa punë që kanë të bëjnë me sevapet të caktuara edhe plus nërë prapë në vdronë. A Ramazani, thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, kullu ameli ibni Adem, se cila vejpër e djali ose bilit të Ademit a.s. lehu. Du me dhënë, të gjitha vejpërat në që i bëjmë për ne. Illa saum. Për posë agjerimi, e saumu li, du me dhënë, Allah u tash ingerenjë se ka marë. Thot agjerimi o i imi. Agjerimi thotot për mua, edhe unë e thot direkt i shpërblehem ata që agjerim. E sa shpërblehem, nuk ka numër të caktuar. Më thonë si disa ibadet e tjera që ka numër të caktuar, agjerimi nuk ka të numër të caktuar. Pse nuk ka të numër të caktuar? Po nuk ka numër të caktuar, se në tash kur për shembull, sa ora tash? 25. Prej në 5-6 minuta, ose prej një psak, pa buke, pa uje, pak të mërzicëm, në siklete, edhe aj tjetëri atje, haj, pje, knacet, ece, shëtite, edhe pas taj njësoja, nuk mëllet njësoja. Shte, si, une agjeroj, aj nuk agjeron, jam të thonë për të shirë, jo ta që janë sëmur. Edhe pas taj, ne njësojna, ja valla nuk jena njësoj. Nuk mëllet me gjenë njësoj. Të Allah u gjërëshanë në bilet e Zotë nuk jene nësej. Se njerëzit të ashtë fort e fort nuk i shofin këtë punë. Për shembol, në Gjakov ndodhe një incident, ku një drejtoreshë atje për shembol, nuk kam tek, natën, s'ka ditë s'ka me bonë, natën e shejtanit merë për para, ama e katolike, si muslimane, dhe. Edhe e ka shkujt ati diçka ati para hires në shkoll, dhe më thonë shkoll ndalohet droga normale, du të më kanë ndalume, se abnormale me tjene leju me droga në shkoll, cigare në shkoll ndalume, normale du të më tjene ndalume, edhe ku e di armët, pistolat e, por më dhe të mareve me thonë, ndalohet pistolet, po e di dhe në kuptohet, se di u pse kështu, në qëfar të regjë këna orë dhe si popullë, du të më analizu pak. Edhe në fund të ka vëndua të shamin, du më thonë, gratë fembet me shaminja ndalohen me një shkollë. Edhe, sot përlegjoj, një komenti kishmonë, që këtë rëtërejse, du më thonë, musliman i mirë është vetëm aji musliman i vdekur. Sikur këto më këtë danë të di. Me konon si e një zbardhe dhe këto, se ta shpëdu emrat vati këtë përmenës, për, e li fel masë këto që lujnë, aj musliju, aj begi, unë e më kur nërës një për më të dhe një futbol. Nuk e kam që jam nërvozu, aty, po për një me. Se ato, e, mundohë këto publika, dobar, shqiptar, mërtof, shqiptar. Në shqiptar të mundum të arrujmë këtë qëtetë, të mbojmë këtë qëtetë ato, mërtof, shqiptar, dobar, shqiptar, aha. Ani, këto më që donë, bile, në fej nuk livesh me këto, në kombi, jo. Ama, kjo katolikja që neve musliman vë lodhën të na mësu. Neve nuk duhet me në ndohë feja, se ne e na shqiptar edhe duhet tre fej mu bashku, po ben regullë, ama ne kur s'bëjmë problem, kur ju konvenon juve, këtë regullë. Ama kur na konvenon, neve nuk pa në regullë. Para me ndohë e, t'kish kënë dë një drejtoresh musliman,
Edhe t'i shkrujt ati, si të la fejmen që nuk ka shami e ka të dalu me mi në shkolla. Edhe Huang Zhi Mung kisht folet e pikine, vaj. Edhe a ishtë rajnë nuk, nuk mundet kjo të drejtat grave, va kini marë, A kini banë Kosovë, e, shfar gabimi math, a folet i kushe, vëzër? Nuk folet. Nuk folet, dipse nuk folet, se ne kina fajtë. Se ne veç Ramazan falme, na të e di, na kanë matë pulsin si kina për një menef. E të fejnë e kina, e kini po të embërsira se on top lëllatma. Njërë, e nxef një eftof, që shtu në fejnë e kina, Ramazan hup, ditën e gjoma hup, edhe Mazanaj na të e di, që si kina për një me, në nxejmë i midjerë e eftohëm i midjerë, e të në hanave se ka përce. Jo, bësh interesant to, bësh interesant to me analizu të punë, ej, Sibe mundet ajo me shkrujt ashtu e me fol ashtu edhe me mbet në pozitën e vetë. A sa hoxalart, e, sa hoxalart, se kanë donë mendim, se kanë kurgjan ndorë. Ajo ka dretoresh ajo. Ajo ka forcë. Ka ndorë diska. Që kanë dalu o si ka liu diska. Unë për s'kanë kurgjan, vështë foli, labata, labata, foli. Se kurgjan s'marë. Si dune marin lafi, si dune se marin. Edhe mi njëherë, e, kjo terrorist. Ruhu një pikti, shkarkoj një, nuk bane me folë, ajt në hudhë, bez hara me ka me ndetë, ajt, ha, dhe, edhe unë këta shofës, ka artë kryetari, për që një pasi islam, e, thërë, ti s'dush me t'jen hatip se, ato kanë thamë. E po mirë dhe, ajde pra, kryetari pasi islam në Kosovë, ta shohëm i kësaj, s'ka mundet më bon. Hozalart, i shkarkoni, ngarkoni, ajt dhe, ajt ta shohëm këtë. Jo, une po du me thonë që ku anë drejtësia këtu. Jo më të folë për drejtësia, sa më të folë tash ku shumë maj mirë, ku shumë maj mirë. Se une mundëm nesër me bo një gabim, ende ma shumë sa jo. Ku jam të folë për drejtësia. Ku anë drejtësia në këtë? E, 96% musliman në Kosovë. Para me ndoje, kishmi tjenë 96% jo musliman, veç 4% musliman. Asë në këshin donë gjamijat mi qelë. Por me, e, 96% musliman, kur një farë drejte? A ne qamë i pi, Maqedon në kanë marë drejta sërë, tua shqiptarët në kanë fikë, në kanë marë drejta shqiptarët, ju më ju sërë të Maqedon. A është e vërteta ka pi me kam? Sërbi, gratë, me shamia, Maqedoni, me shamia, shkojnë në shkollë, shkojnë në punë, nuk ka problem, apo? Shqiptarët në bëna marin drejta, u vëzër, shqiptarët që më Allah e lem tash. Qëfar, ku e kanë lidhjen, Allahu Alem, nuk e di unë, po dhe po du me thonë që nuk kanë regullë. Mirë po, ne, që, ku do, po du me e lidhë që, ku du me dalë. Ne Ramazani, si së dhe herë, që e fillim Ramazani, të ne ndodhë një komplikim, një problem. A me qëllim me bëjnë, a organizume, a më duke se organizume. Që ne në fillim një një aftë mire me njerë. Tash me këtë shkollë, me shami, ja, të ushajte, të upërlajte. Po ka dhe Ramazani, a mu shajt, mu përlajt, a me bëj badet. A me s'pëna lambe, se unë veç, kur hinë, ajt, ta shohë dhe një hadith, për shemë, dhe një ajet, kur e shohë, në pas ka shajt, fitan. Edhe këta tante, që e gjo, hajt a zanë që ne do sabër lija, në më gjinë në tri, që s'po bëjnë sabër, a, qëfar, shajt me bëj, bëjshin, qëfar, në nëshmimi, a jo në nëshma këto. E tash, problemi ku anë, ne si musliman, a duhet me tjenë sa vëllin këtë muaj, a duhet me folë fjallë të mira, apo duhet me marë me gjibet, e duhet me thonë fjallë të liga. Ne musliman duhet me marë me punë të mira dhe vepra të mira. Sepse Ramazani të ndërshën vëzër është i batet agjerimi që nuk ka numër të caktuar të sevapë. Nuk me thonë Allahu Gjeleshanu, jep se vape pa kufi. Thot për nga meri sallallahu alesi kullu ameli ibni Adem ju daaf. Se cila vej për e bini të Adem e znam rritet. El hasenetu ashru e mthaliha. Se cila vej për e mirë me dhejt. Një vej për e gebon dhejt qëhet. Ila seba amijat e daafin derin 700 shkon. Ella sau. Por pos agjerimit. Fa innehu li wa ana adzu bi. Agjerimi është për mua dhe unë e shpërblej direkt për agjeruesin. Do më thonë krejt,
Ibadetet që i përmendëm kanë dhe një numër të caktuar të sevabe për pose agjerime që nuk ka numër të caktuar. Për atë shkak, boni më të mirë këtë muaj, sabrin të keni nivel, o vëzër. Më thënë, mund me me folë, mund, dhe njëherë mund më nërvozuhet, fjallë pak, ama, prapë se prapë sabri, në mba. Se njëri ju që s'ka sabër, atër del jeshtë vetë vetës. E njëri ju kur dal jeshtë vetë vetë, nuk e di më që ka folë. A me e keqja, ne, ti tash për të arsituhe, lene besaj, e s'ka lidhe, e ka zanë, pa. E di, falë një ati, po ka dhullë, pëse mi a falë, po hajde edhe ne vetë në zanë pak. Atë e ka zonë edhe në veraze, pak që ka për më duhet. Nuk kanë regull, më arsjetu se e ka zonë. Kur zonë, kur kush asë këndë nuk e zonë. Të ka zonë gabimi jotë, egoja jotë dhe epshi jotë. Se Ramazani nuk e zonë asë njëmi. Nuk mundet me zonë Ramazani. Se dhe tjera herë ki mejtë, ndështë ta pa buke pa ujë. Po s'ki bon problem. Ramazani nuk e kapë njëriju. Njëriju e kapë Ramazani në seleratë. Hëgjë me mësëmabë e vëllabë, se lodhësh? Në gëllën të andë e në këna me majë, se hikni se erkin më halë, hikni se hinit e shpija, hikni se o të vozit me vetur, kur vozit e me Ramazan, ketë në përshpimre, tak, dhejti, që e se, në shkeli. Kush cilin e ka zonë? O, Ramazani se ka zonë këta, kje ka zonë Ramazani? Kje ka zonë Ramazani se lishon? Lishon e vëllë Ramazani në tri ratë. Që i meru me punë të tuja, mësë ma Ramazan edhe në njerëzit rahat. Du me thonë, kjo matematika më e thjeshtë. Ajo më e mirë është me agjeru, me bon sabër, me ullëzu, mirë në këtë muaj, me dalë fund, me gjunahat të lara, insha Allah. Të ndërshë në vëzër, thotë Allahu Gjeleshanu, inë në ma ju fasë sabiru në më të vërtit, agjeruasit, do të kenë sevape bi gajri hisaf, dhe më tonë pa posë dhe një numër të caktuar. Disa hadithë unë i kam ndizhe me këtë që e përmendhe dhe tash, thot, i kam thonë, ja Rasulallah, na të regoj një vajepër që mund të bëjmë, që vejpër e mirë, vejpër e madhe. Ka thonë për nga mejra sëram, a lejke për sot, a gjëro se la id le lehu, nuk ka si a gjërimi, nuk ka përndjarë asë kush. Pastaj thot, a lejke për sot, fe innehu la mith le lehu, a gjëro sepse nuk ka si a gjërimi. Ta që më duke folë për këtë muaj, se ne mundmi 11 muaj për ditë më agjeru. Asë një ditë mësë me e prishë. Ama 11 muaj, në krasim me një ditë këti muaj, një ditë të këti muaj më i vlefshëm, se sa 11 muaj Ramazan. Pse se agjerimin këtë muaj e ka domethënien dhe dobinë e vetë. A muaj të arshëm, normalë, dinë disa sunete që janë të hanën, të entën, ditët e bardha, dita ashurës, kështë më rafë. Të ndërë së vëzër, prej dobive që i ka agjerimi në këtë muaj është t'i fshin gjunahët dhe t'i shton sevapët. Në gjunahë, unë për vetë e kam vëllot. Gjunahë, nuk mundhme me thonë s'kena gjunahë. Pse njeri kur t'i thot vetës s'kam gjunahë dhe me thonë në atë moment t'i i bom me lakje ma. Njeri nuk mundet mu bom me lakje, s'ka shansë. Mundet puntë. Mi pasi me latje dhe mi ashku me latjes. Ama njeriu me punë të veta, i ashkon edhe ati domaqinit shetanit. Që i thomë domaqin se të shpia, gjërdite, ti li slerartë. Ku të shkojsh në kere, ti shkojsh, ku të shkojsh? Edhe Ramazan tash, e Ramazan javall. E të kishkon shetanit tash me nea. Bolla ki, s'na kishna u marë në gjami. Ma e kishbo ndë një incident, s'tu të dhejra në hutë gjumë ma ndohë, shpejt dhejrë, su kri puna, me të në Panama. Se, a më shëjtoni nuk ka, e ki po, me të vërtet, më rahatin ati qka. Në Ramazan,
njeriu lufton me egon e vet, me gabimet e veta, me mëkatet e veta, jo me shejtanin dhe me djallin. Edhe dje e përmenda, edhe sot edhe njerë. Mirë, nëse du me bon vejpra të mira, edhe mi la vejpra të liga, thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, men sa me Ramadan, imanën vë ehtisaba, a njeri që agjeron këtë muaj, me bindje, du me thonë, me imanën, me bindje, vë ehtisaba edhe me shpres të Allahu subhanu wa ta'ala, ma të qaddeme, gufire lehu, ma të qaddeme min dhembihi. Allahu dhe shani a falë të gjitha gabimet që i ka pas ma herët. A në e këtë gabime, këna. Du me thonë, për Ramazanin e galuar, dhe par dja. Kënë nuk thamë, këna bon dhe punë të mira, ma gabime, sa të dukshë. Po gabime dhe kënë veç mi banë. Dhe njëherë, zemë në du të me pasë pasë. Po në qëkak, Ramazani o tre kategori. Kategoria e parë, me ndetë pa bukë, pa ujë dhe pa mardhonjë intime. Kategoria e ditë, me e rujti gjuhën, nga të folurit gabim, me e rujtë sirin, mos me pa haram, mos me ndëgju haram, mos me prejkë haram dhe mos me shkel haram. Ama kategoria më e rëndë, më e madhja, është me pastru sistemin mendor, mos me mendu gabim, edhe zemrën, mos me pas inat, mos me pas zili. E Ramazana, kina zili, as kina zili. Tu ke pas, së më ka thirë liftarë se thiri, më ka thirë e thiri, hajde, një dhe të më apete, kitë kjo zilija. Ti, të ka thirë, së ka thirë, a e ke bon jetë me thirë, thire. Mosë pas zili qartë, ashtë mi matë punë. Ka ardhë, ka ardhë, ka thirë, s'ka thirë, ja. E tash, këto problemi, se se kina pasru në zemrën tonë, e për në me shetanin se kina, ma shpirtin e kina me vetë dhe zemrën. Edhe mendjen, pra me ndoje, kun me mendu gabim. Para iftarit, s'kon mendja, të dikush gabim, mi jabondit një keqë. Para iftarit, në të po doa, para iftarit, mendeve, edhe me njerë, au, shejtani, a hukum ka qu, ja, ja, vallat, shejtani s'ka qu, se shejtani, ja, në burg, ti vetën i të e gjuhën, mësja, lefaj shejtanit, që që dhe një dine shejtani, ja, shejtani s'ka tash, shejtani nuk ka, po ne, du me thonë, mendja janë, që i kina mësu me mendu gabim, edhe zemra janë, si shpirt janë, dhe duhet mu pasru nga zilija, nga mblefi, nga inati, nga lëshmërite, e cytjeve që i ka epshi. Tjetra, agjerimin këtë muaj e prej shkatjeve që na qonë në gjennet. Thot për nga mejre a.s. Men amen e billahi wa bi rasulihi, a i cili ka besuar Allahun dhe për nga mejre në ti, wa kamë salat dhe ka falë namazin, وصام رمضان اذا اكا اجروا المؤمن رمضان كان حقا لله ان يدخله الجنه الله جل شانه يغاب اوبليغي كت نيري ميچون ن جنت جاهد في سبيل الله او جلس في ارضه اي باستاي باو برانسيس ا كا لوفتو بر هيرت الله كا جين لوفت اوس اش اول ده كان دين ن توكن ا وات ولد فيها në tokën të cilat ka kalin. Du me thamë nëse, e ka pesu Allah, e ka pesu për nga mejrën a.s. e ka falë namazin, e ka gjiru Ramazanin. Ki njeri, Allahu dhërishan, nuk i bon të obligim me cunë gjenet. Pas e thot, gjahet e fi se bilile, e u gjelese. Pa marë parasish, a ka luftu në gjihat, a ja. Du me thamë, gjihati nuk ko kushtash, por me hinë gjenet, po derit e të Ramazanit. Bilin këtë hadithë dhe haqin si haq nuk përmendet. Mirë po përmendet këta dhe regula tjera në hadithë tjera. Thot për nga me e sëna mënsame jaumën fi se bili lahi a njeri që agjeron një dit agjerim për hirtë Allahu subhanu e tala ba ad Allahu vëgjehu Allahu fityrën e ti e largon nga zjarëmi gjehenemit se bëjnë e kharifën 70 vjeshta. Në më thonë 70 vjetë. Një ditë më agjeru, fise vilillah, tash, mund të shkri 3 ditë më agjeru.
Ama as një afi se bilila. E mund është një muaj e ma gjeru një ditë të kohët fise bilila 29 ja. Këtë varët të njeti, apo me qëfar njeti njësin punët. Po, për nga mesin amë përna, një ditë me brenda 30 ditëve, vështë një ditë me kënë se të bënë të Kabulë. Taza. 70 vjetë largë gjenëmit. Anë, arë. Anë, paka. Jo, vëlla, shumë. Shumë, po, këtë varët të në se e perceptojmë këtë qështë. Se e kuptojmë. Thot për nga mejre a.s. Walledhi nefsu Muhammedin bjeti Pasha Allahun Thot Muhammed a.s. Pasha Allahun i cili e ka shpirtin tim dorët e vetë. Dhe me thonë shpirti për nga mejre a.s. dhe shpirtat e tam janë dorët Allahun fëqë pilot. Le khulufu feme saim Atja bo indë Allahi min rehil misk. I baj a gjeru si dë njëherë se edhe ngoj mundet me ardhë një erë. Thot, pasha Allahun, goja e gjerusit është më e pasër dhe më miskin e ka erën më të mirë dhe më të bugrë se sa parfem. Pse se për hirtë Allahut i këtë e ta është normal ati kjetin që ka me ardhë goja erë mirë se me kaladant, pak parfem, ka i makësin, salata, për nësin ati i hangë me të majtë Ramazan. I thonë që ati majke Ramazan, era i vike, për çka me ndove ti? Ajtë ki tjetëri, këtë qefa të t'ja bugoj se dhe era i vike. E ne gjithë ditën pa buke e pa uj, era i vike, e. Mos rima që e ma Ramazan, era i vike. Në këtë rast, mos të haroj, të potencoj se ne musliman duhet mi pasur dhëmbët. Me pasur gojëm, për shembol, si fir, o mirë mi la dhëmbët. Ose nëse si firje i lodha kur të grijesh prej gjumi pastaj është mirë me qenë të pastër se Zotën ne më të pastër se ne s'ka në botë nëse në krahason me këtë për shembull indiant që i bëjsen lopës ato ka 6 muaj flokë si lajt edhe bileta ato më i mirë është ai që janë më shumë pala po nëse i merë kinest beter. Ana, ato luft bëjnë kush ka me qenë mallam. Nëse i merë këto evropian, që këto ka pak marë në api, bëjnë i mendeve, në regullë, më thonë, marë i mendeve, ku i kanë të mamë, kush e kanë të mamë, zma marë në hiqë, mamë. Ne kanë krasu, shembol, ku përdore sapuni dhe parfemi më shumë, në Egjipt e në Francë, në Egjipt, 90% e kanë përdore sapuni, du me thonë, Milad Duart, 10% parfemin e kundër ta në Fransë 90% parfemin 10% sapunin qka i vjen kjo se në Fransë 90% njerëzive me pastërti fort e fort s'kan postoj pandemija doktorët kanë thonë du të miloj durë djave këtë doktori jonë Muhammed Islam që ka thonë para 1400 vetëve 5 herë ditë du të miloj durë që se përmend një për një herë. Por mendja, thujnë, e, kina humë, nësi kina thonë shumë ment, po ment e tona s'po pinu i të njerë. E ment kishë po sej, para në 1400 vjetëve. Ajë, 100 herë në kanë thonë, e, lojni durët, lojni dhëmët, pastrohoni, bani, pse me mbron njëri vetër. Po tash isha te, goja e agjeruesit, edhe du me thonë, goja agjeruesit të Allahu është, më i pastër, edhe me mirë se sa era e miskut. Të dashë vëzër tjetra agjerimin në Ramazanot gjunë ne fjala shqipi vjen fortifikat mbrojtje, këtë ata për para ata bretrit që kanë tjenë. Ne u kërë themi mbretëria Anglisë, mbretëria Norvegjisë, ati ka pas nga një fortifikat, jutetet vogla kanë qenë edhe të rathume, që shumë zorë ka qenë me i marë ose me i shtiruatë. Si ajo fortifikata, si kjo kalaja, kipot kalaja të në që janë, a i muri, ku ka murë, të zonë, para me ndojë që a i muri i kalaja, që a i muri i madhë që janë, me qenë në kitë antë. Që është tua Ramazani,
agjerimi, mbrojtje për njeriu. Nuk mundet me depërtu si cili. Edhe neve tash nuk mundet si cili me na prejke, me na nënçmu, me na... Pse se kemi ne mbrojtjen kryesore, që është agjerimi, thot për nga mejë, sam, hadithin transmiton Ebu Hurejra radiallahu anhu, wasiamu gjunne, agjerimi o mbrojtës, fortifikat mbrojtje, wa idha kane jaumu saumu ahadikum fela jërëfoth, mirë po nëse dikush për ju që fillon Ramazanin, mos fol, wa la jeshap, mos fol edhe mos ban gibet, du më thonë tash, edhe agjerim, edhe gibet, edhe agjerim, edhe spionim, edhe agjerim, edhe haqë të një di musliman të ti shtinj pak ndërmët vejti në të kemë problem. Ja, tash. Do më thonë, kuno mbrojtje agjerimi për musliman? Kure bëjmë me njetë pastër, edhe nuk folim fjallë dita, nuk shofim haram, nuk dëgjojmë haram, nuk prejkim haram, nuk shkelim haram, e kështë të marrë. Thotë, asomu gjunnetu minë në nari, ka thonë, a.s. ke gjunneti e hëdhe kumë minë lë kitalë. E gjeni po në luftë ato kur shkojnë do janë do parzmore. Parzmore që mbron nga thika, nga shigjeta. Tash ka ato parzmore antiplum, thonë, i vjen me pistol prej ova plumit të kthen kthehet. O vetë veshin ato. Ai njani, e kompani film tash më kujtu, kështu e mirë, kishoki tash thotë, hajde veshat parzmore të aprovojna, a të përton plumi a jo. Edhe i da, a thotë mirë, a më ki me frikë. Thotë mirë dhe ti shok, pa i tjetri, kush ka garantë se s'ma të rezit në balë. Ti më gjithonë parzmore prej këto dhe këto, e këto. A më duhet me qenë bajgi, precis për me e kap njëri unë këto. Ja, këtu edhe me taminin e kap e rogë njëri unë. Si do qoftë, jena të folë për mbrojtjen, du më thonë si mbrojtje, e kje po e prasmore që e mbrojnë njëri unë luft, ashtu, a gjerimi e mbrojnë njëri unë në mbojnë rëmas. Të ndërshë në vëzër, më stas gjati shumë, për në fund, agjerimin muajin Ramazan e gëzon besimtarin, thot walis saimi farhatan. Agjerusi i ka dikzime, in idhe eftare, kur ban iftar, anë zikzime e madhë, me të vërtejtë. Që ta është përni me pak të latë, se cili me gajle të vetë, sot nejse dite e djelë s'kina punu, për nejse në punë se cili lodhje madhe, valla kur vin iftare o gëzime. Edhe dita wa idha lekje rabbehu feri habi saumihi. Edhe kur të atakojmë Allahu subhanahu wa ta'ala. Inshallah Allahu të ndreshëm vëzër në bandë mundshme që të bëjmë veprat mira, që qërojmë dhe në veti, të falim namazin, e ditën e bajramit dalim faqe barë me gjunahet të lara të fshira edhe me sevapet të shtuara. Inshallah Allahu në azam edhe të gjithë se bashku në gjennetën sëmë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.